Hello. Çiti, masaletin bajte, të çkejle. Ajn. Çiti, mërë masalet? A, të gëndirë në ka. Çiti. Ka të vejtë. Çitbu, çitbu. Çitbu. Браво! Браво! Правильно, тайте махлял! А не дымом ты мой! Konsilja në në birë. Ta konsilja të në nëse s'ki ko t'i ikish. Ta qatë t'i javë të në tjo, ta në... Në në basë? Në gjallë. Drejt e ki, drejt, kena majt, drejt. Drejt e ki. Shkim mutë në vrafa. Po ishbë se pash. Majt, edhe një. Edhe një në majt. Qatë i drejt, në gjatë. A, mo, të në një që pash. Një robë vajnë. Atë më në zonë se zonë e fortë.